Përshëndetje, përshëndetje Nora, përshëndetje për krejt shikues të televizionit DTV dhe përshëndetje për shikues të emisionit Pasdite. E si gjithmonë ju e dini që në çdo biznes tash jemi live dhe sot kemi artë marketi, farm market, ku i ka krejt produktet naturale. E kusht tjetër përpos Sokullit, i cili është pronor i ka këto produkte naturale. Përshëndetje, zotri Sokull. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Spari, falimderit shumë që pranove me ju në lidhje direkte me neve edhe me na tregu pak ma shumë për ushqimet, produktet naturale. Falimderit, me gjithë shefe kemi pranu ftesën në juj. Farmarketi, po filloj për konceptit të ndërtimit të farmarketit, i cili ka fillu qysh se 4 vite, rrëth 4 vite qysh, 2 vite e gjysë kemi qenë vetëm në hulumtimin e fermerve, që të kanë qenë pjesë dhe zakonisht janë pjesë e rafshit të dugazinit, për arsye të viseve që neve në ofron ajo pjesë, duke fillu prej bjeshve të istogut e deri të bjeshve të majsisë të gjakoves. E që është ko ardhë ideja për me hopë këto? Ishte ideja për bashkët me bashkëshortën time, bas sa hulumtimeve që i bomë, pom që tregu ka shumë nevoj për produkte naturale, sidomos me fokusim të qumshtit naturalit, që ne i kemi shumicën e produkteve, dhe për me ndryshua qasën i njerëzve që mëshme konsumu vetën produktet e fabrikume, por me kalu në produkte naturale, po që e kanë pjesë kryesore recetat e gjysheve tona. Ok, këto recetat e gjysheve të juja, a ju kanë mësu juve gjyshet e juja, a i këni mësu vata që? Jo, ne kemi bashkunim me 13 fermerë, që të funksionojnë dhe operojnë në përmes receptave dhjetra, që të ata i kanë të shiku brez pas brezi, edhe përgjede atyme është bo në bazë karakteristikave dhe kriterive që i ka farmarketi, që që kemi arrit mi sjetë produktet matë mira prej viseve maljore të roqit dukasinit. Që shedi onë, për më duke që është i vetëmi farmarketi që i ka produktet naturale, është e vërtit? Po, jemi të vetëmi që i kemi produktet naturale, edhe që i sjedhim. Në trek kanë fillu më disa tjerë me operu, po cilë nuk janë në nivelin tonë, nuk ofrojnë shërbime që ne i kemi. Qëka është më rëndësi pjesë kryesore farmarketit është se ne i sjedhin produktet direkt nga fermerët në dyqan dhe çdo ditë janë të freshta. Ok, apo më tregon pak se çfarë produkte është keni këto? Produktet kryesisht janë fokusume si stash më herën në pjesën e qumshtit, kemi djathat artizanal cilë përgaditën e bjesht tona, varion në diku afër 8 loje, kemi djathra me qumsht lopës, deles, dhis, edhe djathin më karakteristik të anës tonë të roshit dukazimi që këni cilë është djathin i lopës e i delit që të klientat e peqin shumë. Ok, unë e po është pak atë tryezën aty. Po, unë do të kalim të ashtë tryezën tonë për prezentimin e kashkavallave apo djathave të stazionum. Po, para prakish ne do të spjegojmë edhe produkte tjera si na si farmarket i përgatitim. Jonë dy reqelat, lojt e reqelave cilë është reqeli me kungull e reqeli ftoni. Këto gjitha reqelat përgatitim prej një bashkëpunëtorës tonë Edit, e cita quar, na e qujmë dur art, apër arsye se i ka sjedh bash receptat e gjysheve tona, i ka sjedh me pak sheqer, po shumë kvalitative dhe shumë shëndeshme, eru naturale në frutit, brenda, që shumë e rëndësi për neve, dhe gjitha një reqelat i shëshran me orë, apo me ndë fort të kajsi që shumë e shëndeshme për organizmin e njëri. Ok, që kjo reqeli? I ftonit me orë, që kjo është reqeli kungullit. Shumë mirë, sa përta të regojnë një sekret jetësor, kështo familjar që komune, kërë kom qenë ma vogël, për fisën e Bajramit, këm shkujtë një familje ku ka qëllu kjo reqele dhe onë e te për shumë e kom dasht, po kur njëtë s'kom ditë me të regu se që fa reqele kom hongër. Kështu që onë e mësova që kë ka reqele edhe njerë? E kungullit dhe i ftonit. Edhe i ftonit. Onë e pas na hongër reqele të ftonit e që tash kom e lypë gjithmonë reqele. Edhe besoj që këtu kom e gjithë. Ne zakonisht reqelat i përgatitim në bazë frutave sezonal, duke filluar prej frutave më thjeshtë që janë në tryezat tona deri te frutat më delikate që është si gështeja, si kungulli, që vetëm kalojnë edhe në ana perime. Ko pas kohë përgatitim edhe reqelin kungullesh me gjinxher. Do të thonë kemi shije të tjera të veçanta të cilat nuk janë shijuar në tregun tonë. E vërteta këti reqelit është se edhe ky përgatitet në njërë artizanale, dhe më dhe nuk përgatitet në shporet me rrymë, po me dru. Ka reqelit cilë zgjire i shkon deri në 30 ditë.
shemur Raqeli Gështeja që i kemi pas kohën së fundit, deri në 30 gjatë procedura e ti. Pastaj, kemi ajvarin e shpis, që e përgaditin njëra në kanale. Vore, sanin që du mas shumë të shpis. Një shpis është, dhe më dhonë, është, fillon prej, pjekës specit, na kemi procesin e kontrollojmë prej fillimit deri në fund. Domethënë, prej fillojmë marrveshje me fermerët që e mbjellin specën, e marrin bëjtënve, pjekët, pastrohet, qirohet. Në fund, pasi që të kullohet mirë si që duhet, si pas e ceptave të vjetra, ne e vendosin në tava për me përgadit. Tjetëri produkt që neve në dalon prej krejtve, është mjalti që ne kemi mjaltin artizanal. Është mjalt ku ne kemi blet tona në bjeshtë të deqanit apo bjeshke në belegut, si shuhet, me një nësim bidetare rrëth 1300 metra. Mjalti është pure original. Tani unë do të prezentoj djatha e stagionum. Djatha cilt janë përgaditum nga fermer ton, edhe jënë djatha si mbaron Kosovë. Kemi arrit mi mbri në farforme me kualitetin që afrojme edhe Zvicrantë. Ok, do me thonë edhe Zvicrant me kualitetin që ofrojnë. Spari do t'a prezentoj djathin e Lopës, i cilë është imbushur me arë. Djath me arë? Që në kur një temë s'pas në një që ka djath me arë. Tani kemi edhe tjerë si do t'i prezentoj. Kjo është ai djathi. Do t'a prezentojmë... Ka shumë kërkesa për djath me... Po, ka kërkesa. Ne kemi arrit me këshilu ato që e thash njerëzit me tërhjek prej produkteve cilat janë të fabrikuara, me kalu në produkte artizanale. Këto bohen me recepta enda artizanale, në më dhëmë kjo edhe pësë është isha stagionum 6 mujë, enda e ka shijen e djathit të fuqishëm. Okay. Tani do t'a prezentojmë një djath tjetër, i cilë është i mbargaditu me kopër. Me kopër? Po. Kjo është i vjetë dhe diku 6 muaj. 6 muaj. Ka shije fantastike. Tani edhe do të testojmë, a? A da, në kishë bo? Të i ma për në sytë kështo në kishë bo, a da. Ok. Këtë kjo është djathi me i preferumë. është djathi i delës. Okay. Kemi pak vështirë me presë. Pak... Për djathin i delës, kom një që deleve ju, djathi i delës ju vjen pak i rarond ose diçka. Cili është ai problema? Për din ose a është këtu? Problemi nuk është, po vetë delja, qumshti i delës ka rarond ndryshe pejt lopës, është normali, edhe qumshti i dhisë ka rarond tjetër. Edhe krejnë mbore se si është qenë, në qëfar formë është qenë delët. Në rase kur delet ushqen me koncentrat, atër era është ma e vogën. Nëse delet ushqen me barja, aja përzgjedh barin, edhe ka aroma të fuqishme qumshtit. Edhe për ato ma i shëndetshë. Ok, edhe për ato nështë edhe nuk jena mësuna, si shqiptar, si në mësume në dëgjuira tjera, kështu që nështë ta përqato. Po, që kjo këka shumë i mirë, djathi me... Kopër. Me kopër, faktikisht, ka te për djathi mirë. Është e vjetër që 6 muj, po që shia, po më duke që është një shënjarë ma e mirë se kur e prodhën kështu për me njëherë. Oke, okay, po e provoj edhe këtë djathin tjetër, delës. Që ka edhe këtë djathi për i mirë, në është ta unë edhe jëmë shumë mund, po besëm që edhe kur je unë, dyqysh e zgjedhë që ka me hongër, po që këtë djathë ko ka në diqka perfekt. Edhe pësone që tu kom jetu shumë ofër, edhe që nuk e kom di që ko produkte naturale. Unë ju përgëzoj shumë se tash keni me mbu mishterike kështë të tregut. Mirë, mirë se vini të gjithë, vini të mirë pritur. Tani do të prezentoj një djathë tjetër, i që është i përbërë pe qumshtit të dhisë, kemi arrit me kryu ofër 12 loje. Qumshti është i njëjt, djathi është i njëjt, po përbërësit me nda djathit janë të ndryshëm. Okay. Kemi arrit me përgatit me lajthi, badem, spanas, pest kuqë, magdanoz, biber trosh, e shumë e shumë loje tjera, cilët edhe i shfrytëzojmë shpesher dhe fruta sezonal. Unë e tash edhe këto peprim, kjo është djathë më i ri, nuk është i stagjënum si kur djathi që i testove deri tani, por ka një shije fantastike.
gjithsesi. Edhe çikon e shumë gjata të dytë pasojë kanë çifsa. Po këta janë djatha më të tri, nuk janë në formatin e këtyre, po kanë një shije të veçantë, dhe ka fuqinë qumshtit, e ka të frutave, dallon shije, kështu që përgjithsi këto janë. Ja, për ma shtit dukën bukri shto djatë dhe me marrë me vete. Se ko ka djatë perfekt. Ok, ja, për më tregon për tregun Kosovar. Na kemi fillu me një pik në tregun Kosovar, shumë shpejt derin mujnë dhe torë do zgjarohemi me pika, me qëllimin e vetëm, sepse ka dhe shumë zona tjera për pasurafshit dugazini që ka fërmer shumë mirë, por nuk po ka në apsira për plasimin e produkteve. Okay. Kështu që farmarketi do një farforme do ndërto si shtepi e tymve, ku ata mundet mi plasu produkte. Mandej në vitin 2021 do të vazhdojmë me plane tjera që i kemi si farmarket, por pandemia dhe shumë gjana që rjedhen gjatë vitit 2020 na kanë ndalu punën edhe ritmin që kemi pasur. Okay. Apo më tregon çush e keni kalu që pandemia ka pas? Ne kemi kalu me shumë vështërsi, për arsye se marrveshje që i kemi me fermer, janë marrveshje vjetëqare, edhe në gjatë kohës pandemisë edhe koha ka më shumë, një qumsh ka pas, asi edhe i dini me rastet e qumsh të si shka ndodhë, edhe kemi kriju stoqe, cila ne nuk kemi pas mundësi shumë i blansu në trek, për arsye të orareve që janë zhvillu edhe kohës edhe kufizimeve deri atëherë. Ok, e për ekonominë e Kosovës tash, po flasem, zakonisht e hezitojnë shumica familjeve për me marë kështu, edhe pse i dojnë produktet naturale, sa është për shembull është e përballueshme për ekonominë e Kosovës për me i ble këto produkte naturale? Ne jemi me shpime standarde, du më thonë, jemi nëse i krahasoj me pjesën e shmimeve të produkteve cila shiten të fabrikume, mundem me thonë që jemi edhe më të lirë se ata, me qëllimin se farmaketi nuk tenton në marzhat caktume për me fitu, por sa ma shumë mjë ndimu fermerve me cilë bashkunojmë. Realisht ne jemi të punu endë në drejtimi se si me plasu edhe në përpika tjera me cilë bashkuntor mundemi me hasë, por kemi vështësi për asyjt që ndëshmëri se produkteve cilat janë në tanin. Okay. Sokol, po të falenderoj shumë për këtë lidhje direkte që pate me nive. Për një me, me të vërtitim, kem su mu diçka të ri për këto produkte naturale që unë nuk e kom ditë, kështu që njerëzve, po ju thamë atyne që na ndjeken, jetoni i shëndetshëm, se edhe në Kosovë pas ka njerëz që mendojnë për juve dhe për shëndetin e juje, si Sokoli që ka hapë këtë farmarket për me jetu ju shëndetshëm. Faleminderit shumë edhe njerë. Faleminderit. Nëse mund është më na tregu për krejt ata që se din lokacionin ku jeni. Po, ne momentalisht ndodhëm në fund të rrugës B, po sa ta kaloni Raja Mallin, është një rreth i vogël që në anën gjatë është Viva Fresh, në anën e majtë janë banesat e vjetra të bardha, ne jemi po aty në ndër banesat. Okej, edhe është një aty far market lexon, kështu që faleminderit shumë edhe juve shikues të televizionit DTV që na ndoqët, besoj që keni mësuar diçka të re, edhe jetoni shëndetshëm.